Mirë mbrëma dashur miq, jemi së bashku me emisionin Pa Gjurmë këtu në Report TV. Në këtë pjesë të parë do të jemi në kërkim të një 47 vjeçari nga Mamurasi, që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen përpara shumë vitesh nga Selaniku i Greqisë. Pas pak do të jemi me nipin e tij, i cili do marrë fe historinë e xhaxhajt, por fillimisht ndjekim një material të përgatitur nga gazetaria Elda Lamja dhe rikthehemi sërish bashkë. Delfin Musaj emigroi që herë drejt tokës helene, bashkë me vëllain e tij Qazimin. Pasi u kapën herën e parë nga policia greke, Delfini vendos që ta provojë përsëri emigracionin në vitet 93-94, kur më në fund mbërriti në Selanik. Pas kësaj, 4 vite nuk kontaktoi më me familjen, ndërsa më 1998 një letër vjen nga Norvegjia në adresë të vëllait Qazimit, në të cilën shkruhej: Jam Delfini, jam shëndoshë mirë. Në fund të letrës, edhe një numër telefoni. Kur duke një dritë jeshile për familjarët lidhur me vendodhjen e mundshme të Delfinit, numri i telefonit rezultoi pasakt. Pas kësaj, informacione kontradiktore dhe ndodhi të çuditshme në adresë të Delfinit, në Greqi kryesisht, pretendohet se është parë në Kret, Selanik, Athinë e Gjetk. Zhdukja e Delfinit vjen si ushtrim nga deti, një mister që ai ka lënë pas, që prej marsit të vitit 1994, ku ndodhet sot Delfin Musaj? A është ai personi që është shfaqur në familje sa herë ka patur diçka të rëndësishme? Nipi i tij Edisoni krijoi një misi virtuale me një vajzë, e cila pretendonte se e njihte Delfinin, edhe se ky fundit ndodhej në burg. Por Edisoni, pas verifikimeve që bëri, nuk arriti të mësojë asgjë më shumë. Edhe kur dikush po përsëri në Facebook i dërgoi foto të një personi që ngjasonte shumë me xhaxhajin e tij, përsëri Edisoni nuk arriti të mësonte asgjë më shumë, përveç dyshimeve se Delfini mund edhe të ketë ndryshuar identitet. Edhe në vitin 2015, nuk u mësua asgjë më shumë, kur në shtëpi trokiti një person i panjohur, i cili u largua me shpejtësi sapo dera u hap, ndërsa hipi me nxitim brenda një makine të zezë. E njëjta makinë që ndaloi Edisonin pas afro 4 muaj, pasi nëna e Delfinit, Rushdia, pati ndëruar jetë. Delfini u shfaq në rreshtat e një mesazhi. Nga brenda makinës, Edisoni, nipi i tij, dëgjoi ofshamën e një njeriu, i cili, ulur nga pas, i tha: "Të rroni vetë dhe keni të falë nga Delfini." Me mua në studio Edison Musaj, mi mbrëma Edison. Mi mbrëma, mirë se u gjetëm. Dhe mirë se erdhe në këtë studio. Mirë se u gjetëm. Në kërkim të xhaxhajit tuaj. Po. Ka humbur çdo lloj kontakti me ju përpara shumë vitesh. Po, mbohen 24 vjet tani për 25 vjet. Për 25 vite që keni humbur çdo lloj kontakti me të. Do marrëni këtë mbrëmje ju historinë e xhaxhajit tuaj. Kur emigroi për herë të parë Delfin Musaj? Po, xhaxhaja emigroi në fund vitit 92 për herë të parë drejt Greqisë. U vendos në zonën e Selanikut, u qëndroi afër një muaj, e kapën, erdhi prapë. Në atë kohë babai ishte në burg. Priti dhe që sa doli babi i burgu. Baba juaj? Baba im. Zoti Qazim, po? Baba i ka dalë në 10 tor në 93 nga burgu. Netin një muaj ke shpia, dhe unë nisen me gjagjajnë në drejtë Greqisë. Që i bje janari? Janari i 93-shit. Në 94. Janar të vitit 1994. Unë nisen drejtë Greqisë. Delfini së bashku me vllajin e tij Qazimin, unë nisen drejtë Greqisë. Po. Po? I kapin policia, edhe i këtyn mrapsh. Sërisht? Po, babai erdhi drejt shtëpisë, kurse xhaxhaj tha dhe e provoi prapë. Po në atë kohë kishte rabor dhe u kthye dhe xhaxhaj. Neti 2 muaj ke shtëpia dhe në mars të 94 se provoi prapë, ku hiku dhe u vendos në zonën e Selanikut. Mars 1994 ai mbëri shëndoshë mirë në Selanik të Greqisë. Në Selanik. Çfarë ndodhi më pas? Më vonë ndodhi që humbi kontaktet. S'morëm vesh as i gjan për ta. Deri në vitin 98. Por pa kaluar të vitin 1998, me kë u nis drejt Greqisë në marsin e 1994 xhaxha juaj? U nis vetëm. I vetëm. I vetëm, nga shtëpia ka dalë vetëm. Nga e morët vesh ju lajmin që ai mbriti shëndoshë mirë në Selanik? Domthonë si i humbët kontaktet? Kush u dha informacionin që ai mbriti në Selanik? Në atë zonë ka qenë vendosur edhe kur ka qenë më përpara dhe ajo ka qenë pika ku do shkonte prapë. Pra kishte qenë herë të tjera në këtë qytet, po, në Selanik. Po. Edhe kishte qenë edhe herë tjetër aty, edhe ka qenë ajo zonë ka qenë.
Deri në 98 ne s'kena pas asnjë kontakt. Kishin fjalë që thoshin e kanë pa në Selanik, edhe njerëz. E pa dikush një afërm i familjes që ai kishte mbritur në Selanik? Komshi, e ka pa. Fshini. I fshini jone, po? E ka pa, në zonën e Selanikut, thote. E kam pa, ka majnë dhe në shpi, thote. Në ka dhënë edhe buk, edhe pas taj thote, unë jam largu, Delfini ka njëta ty, pra. Për çfar muaj bëhet fjalë? Do të thënë në mars ai mbriti shëndoshë mirë në Selanik. Këto mund të kenë qenë mas një vit ose dy vjet më mbrapa. Pra i bje 95 vitin 1996. 95-96. Pra jemi të sigurt që deri në vitin 1996 ai ka jetuar në Selanik, pasi është fshinjë që e dëshmon këtë informacion. Janë në rrit me njëri tjetrin edhe njihen shumë mirë njëri tjetrin. Ky fshinjë në momentin që u largua nga xhaxhai juaj, çfarë ishte shprehur xhaxhai? Kur donte të rikthehesh në atë dhe, pra në familje? Nuk i kishin bërë këtë pjesën e kësaj pyetje, për arsye që nuk e dishin këto që kena 2 vjet pa folur me njëri tjetrin. Edhe këtu nuk është shpreh ndaj tyre që kam edhe unë 2 vjet pa folur me njëri tjetrin. Ju tregoi se çfarë pune bënte në Selanik? Jo, nuk tregoi fare, për pjesën e punës nuk ka treguar fare. Thjesht thotë na mori, na çoi ke shtëpia, na dha me hëngër, marrëm punën tonë, ne hikëm në drejtim tjetër, to kanë hikëm drejtim të Athinës, kurse xhaxhai ka ngelë në Selanik. Ai vazhdoi të jetonte në Selanik. Ai vazhdoi të jetonte në Selanik. Por ju kontaktin me të e keni humbur që në momentin që ai u largua nga shtëpia. Që në momentin ku u largua nga shtëpia. Këto informacione i morët më pas nga fshinjët. Po. Që deri në vitin 1996 ai ka jetuar në qytetin e Selanikut. Po. Ishte djali i vogël i familjes. Po. Ka qenë i ri në atë kohë. Ka qenë në momentin ku ka hik, ai ka qenë 22-23 vjeç. Një djalë i ri. Me ëndra për të emigruar për një jetë më të mirë. Ka qenë i pari në shkollën, ka marru vetëm 8 vjeçar, ka marru, mas e ra babi në burg, edhe ishte djali vetëm, edhe detyrohet edhe të punonte në punë. Të mbante familjen. Të mbante familjen atko. Edhe... Dhe kalojmë tani te viti 1998. Po. Ku ju meri një sinjal nga Delfini? Po. Në 98 vjen një post, ke shpia me letër, edhe ku shënonte. Jam Delfini, jam shëndoshë mirë, ndodhëm në Oslo, edhe një numër telefoni. Në Norvegji? Në Norvegji. Pra, kishte emigruar në një shtet tjetër? Kishte emigruar E kishte lënë Greqin? Po. Edhe kishte lënë edhe një numër telefoni, po ai numër telefoni kur nuk ishte zile. Por adresën, e sakt? Jo, as adresën, se gjanë vetëm numër telefoni, ku thodhe, jam Delfini, jam shëndoshë mirë, ndodhëm në Oslo të Norvegjis. Dhe kjo letër mbriti në shtëpin tuaj? Mbriti në shtëpin tonë, verifikuam, po në atë kohë, në 98 dihet që s'ka pas edhe telefona shumë. E kuptoj. Deri pas pak kohë, pastaj u fillua në hapëm emisione, gjana. Që filluat kërkimet? Filluam kërkimet. Është mister historia e xhaxhait tuaj Delfin Musaj. Largohet në vitin 1994 në mars drejt Greqisë, vendoset në Selanik, deri në vitin 1996 ju merrni informacione nga fshinji që ai kishte qëndruar në Selanik dhe në vitin 1998 mbërrin një letër në familjen tuaj ku shkruante jam Delfini, jam shëndoshë mirë dhe ndodhesh në kryeqytetin, në Norvegji. Po. Por kishte lënë një numër telefoni që nuk rezultoi asnjëherë. Ky numër nuk rezultoi sakt, edhe pastaj verifikuam edhe numrin, dilte një numër mangut. Dilte një numër mangut. Një numër mangut. Por të paktën mbrapa zarfit ka qenë një adresë. Dhe mua më kujtohet mirë historia e xhaxhait tuaj, pasi ne e kemi trajtuar edhe në televizionet të tjera. Po. Një adresë që ne e kemi verifikuar dhe ishte një adresë, një biznesi privat në Norvegji. Ishte një hotel. Po. Pak a shumë kam tani vonë kam mësuar këtë pjesën se ka qenë edhe pjesa e hotelit, se nuk e kam pas ditë. Një informacion që ne kemi verifikuar deri në fund, jemi lidhur me atë hotel, kemi bërë dhe ne kërkimet tona, por kemi mësuar që asnjë shqiptar të paktën nuk ishte punuar në këtë hotel. Jo, xhaxhai juaj me emrin Delfin Musaj, por ne nuk e dim realisht nëse ai ka ndryshuar emrin, nëse është larguar drejt Norvegjisë. Mund të jetë edhe kjo. Mund të mbaj emrin e tij. Ne nuk i dim këto të dhëna. Mund të jetë kjo mundësi tjetër që ne me origjinë jemi kosovar. Ju me origjinë jeni nga Kosova. Po. Shqiptar nga Kosova. Po, kena ardhur shumë vite më përpara, kena ardhur në Shqipëri. Po. Edhe mos ndoshta ky është regjistruar si kosovar, se në 98 kur ka letra ishte edhe lufta e Kosovës në atë kohë. Edhe mund të jetë regjistruar si azilant i Kosovës.
Mund të jetë regjistruar. Është vërtet, në vitin 1998 filluan problemet të mëdha në Kosovë dhe pastaj masivisht pas vitit 1999 ka qenë të shumtë shqiptar nga Shqipëria që kërkonin azil në vende të ndryshme të botës dhe hiqeshin si shqiptar nga Kosova. Dhe ju dyshoni që mund ta ketë bërë këtë xhaxha juaj për të përfituar dokumentat. Besoj se edhe kjo mund të jetë një nga arsyet, mund ta ketë bërë edhe këtë ku ai ka pas gjitha mundësitë me marrë në shtetësinë kosovare se kosovar, përse prap, edhe pse kanë emigruar në Shqipëri, shumë vite më parë, kret njerëzit tonë në Kosovë janë akoma. Ju si NIP keni bërë shumë kërkime për xhaxhain tuaj. Po, kam bërë. E keni nisur me pistën e parë me shtetin grek. Po. Pasi dyshon, vazhdon të dyshosh që dyshoj edhe diçka ka ndodhur në Greqi. I kam shumë fort edhe është edhe pjesa ku ta ndjek gjaku. I vazhdo. Një të thembrëmin e sot, po. Me të gjitha këto kërkime dhe çfarë dyshon ju po. Konkretisht Edison? Atëherë, fillimet e mia i rastisën fare ko. Gjatë një shkëmbimi me një femër që jetonte në Greqi. Nëpërmjet rrjeteve sociale, po. Në kontakte sipër kur më shpreh me emrin mbi emrin, në momentin që i tham unë emrin mbi emrin, ajo për momentin ngel, nuk fol. Çfarë emri dhe mbi emri dhe? Emrin tim, Edison Musaj. Musaj. Po, po? Edhe vendlinjen nga jam. Po. Kur i thash këtë nga edhe nga jam, ajo ngeli për momentin. Thash çeki? Jo, jo, tha hiç. Shtetas shqiptare. Shtetas shqiptare. Po. Po. Që rezultoi që më vonë po. Rezultoi ishte një përdoruse e lëndëve narkotike. E lëndëve narkotike. Po. Ajo më tha që dëgjajnë tha i kënë burg, në Kordhjalo. Në Kordhjalo? Kordhjalo. Në Greqi. Në Greqi. Ju folët gjatë me këtë vajzë, ti për... tregove që kishe një xhaxha të humbur? Jo, nuk këtë pjesë nuk e tregova, ma tha jo mu. Ishte ajo e para? Kjo më boni dyshoj që ai ndodhet atje. Në momentin që mësoi mbi emrin tuaj, vendlindjen tuaj, ajo tha. Ai u tregoi për xhaxhain. Po, edhe un thash, ti thash, nëse e di që thash se xhaxha im, thash ndodhet atje. Okej, thash ishte në atë kohë ishte emisioni. Thash un do shkoj ta bëj publike dhe tham të nxjerr studiot, të japësh informacionet më detajuara. Ajo në atë moment hoqi telefonin, numrin e telefonit e fiku, ka pas një adresë Facebook dhe ato e që aktivizoi. Pra humbe kontaktet me të vajzë. I humbe kontaktet fare. Edhe fillova vetë kërkimet. Duke morët një sinjal nga kjo vajzë, nga kjo komunikim në Facebook. Pak shumë fillova të ndjeje që diçka është në këtë mes. Fillova kërkimet, shifsha ke pjesa kush jam të burgosur me burgim shumë në Greqi. Edhe fillova të shkruaj. Fillova të kontrolloj njerëzit, ka kanë frencat, edhe më rastis. Fillove të kontrolloj profilet të ndryshme profilet në Facebook, ndryshme. Për të arritur në gjurmët e xhaxhajt, apo për të marrë vesh në një lajm për të. Po? Paka shumë, fillova kërkimet edhe më rastisi që mes dikujt që është një shumë i njohur, Alket Rizaj, po? Më rastisi fotoja një personi që kishe shumë gjashmëri fizike me xhaxhajn. Kishte një ngjashmëri shumë të madhe fizike. Edhe shenjën që xhaxhai ka dalluse ke kama. E ka një djegme, nuk e pulpa e kamës. E ka një djegme. Dhe përkonte. Përkonte vetëm moshën e kishte ndryshuar. Po. Moshën e kishte pak më të madhe. Xhaxhai jota aktualisht i bie 47 vjeç. 47, kurse ky e kishte 50. 50 vjeç, zotria në fjalë, po. Dhe ishte në një foto me Alket Rizajn. Jo, ishte foto, ishte thjesht ishin shok. Ishin miq. Ishin miq në Facebook. Po. Fillova t'i shkruaj këtij personi, i shkruaj ta vet. Ma i thotë nuk e pranoj se jam Delfini, kur unë i thash, po mirë, po shenjën ke kama ku nga e ke? Jo, kam bu, i herë thotë kam bu aksident, një herë tjetër thotë e kam ka lënë narkotike. Bite kontradikt me veten e vet. Me fjalë që juaj komunikove me këtë zotrin. Në greqisht. Në greqisht. Po, pra ai nuk foli asnjëherë shqip me ju. Jo, nuk e pranoi kurrë. Nuk e pranoi kurrë ishte shqiptar dhe jo ti ishte xhaxha juaj. Por lënë të dyshonte që në atë kohë kur un fola ai ishte në burg. Lënë të dyshonte se filloi të prur fotografitë veta nga burgu dhe një dorë me një zemër ku e drejtonte. E kuptoj, një foto që u anisi ju. Po. Dhe nga kjo foto, ju latën nuk kupton të ditë shka. Në latën nuk kupton të ditë shka. Po për ta pranu, nuk e pranu e kur që jam aji. Po pse, nëse vërtet është xhaxha juaj, Delfin Musaj, aha. Se nuk mund të pranu të vërtetën? Me që kam pak e kuj personi, po? Ka shumë probleme. Ka shumë probleme. Ka shumë probleme, ka hyrë shumë shpesh në burg.
ka hy, ka dal, pri burgur shumë shpesh, është përdoru si lëndër narkotike, dhe me sa kam dëgjuar këto që kanë shumë vite që e përdorin lëndër narkotike, fillojnë pjesën e memorjes, fillojnë e humbin, kanë probleme me memorjen, kanë probleme me vetbesimin, kanë shumë probleme... Të plasit dhe psikologja jonë, Klorinda, që da kemi pas pak në studio për këtë pjesë, që ju po diskutoni. E kishte kaluar dhe i traumë ma aqës, nuk e disa është i sa të informacioni që kishte humbur dhe një fëmi. Kishte humbur dhe një fëmi. Kishte humbur dhe një fëmi, edhe kjo do t'i këtë dhe në goditjem fatale, diçka t'jelë në pjesën e afrimit. Këtë dyshoni ju. Këtë dyshoni. Por ju më thatë pak më parë që keni bërë kërkime në rrjetet sociale, në Facebook, keni kontroluar profile. Në profilin e këtij zotërie, çfar emri? Çfar emri mbante ky zotëri? Sotiris Kacone. Sotir. Sotir Kacone. Kishte miq shqiptar? Kishte. Kishte miq shqiptar. Dhe një prej tyre kishte Alket Rizajin. Po. Ju keni bërë të mundur edhe pse Alket Rizajin ndodhet në një burg të Greqisë. Keni arritur dot qoftë jo me Alketin, me miq të Alketit, për të zbuluar që ky zotëri Sotir, me emrin Sotir, është shtetas shqiptar apo shtetas grek? Besoj ata duhet ta dinë. Gjithë mendojnë se ky është shtetas grek. Asnjë nuk thotë. Ju keni bërë të mundur të lidheni me Alket Rizajin? Po, kena bërë të mundur, komunikojmë mik mas miku dhe kena bërë të mundur dhe rezulton që ky është shtetas grek, por prapë se prapë shqipen e di shumë mirë, por nuk e flet. Shqipen e di shumë mirë, por nuk e flet. E di shumë mirë, por nuk e flet. Arsyeja sepse nuk e flet, nuk e di edhe unë. Pikpyetje të mëdha. Kam bërë edhe kjo pjesa e familjes që ka në Greqi. Sotiris Kacone, aty kanë nxjerrë edhe nanën, ka edhe Facebookun edhe gjasme nana e vetë, edhe një motër, por që rezultojnë me mbjemra të ndryshme, shpia të ndryshme, kjo nuk është se shkon shpesh ka i shpia që ka nanë, edhe komentët që bohen, asjerë ajo edhe për detlindjen asajt, nuk është ru detlindja asajta. Pra, dyshoni që aja nuk është nëna. Dyshoni që nuk është nëna. Edhe pësa i ka paraqitur në faqet e Facebookut si nënën e ti. Po, mund tjetë dikur që e ka afru, mund të ketë dhëmë bështetje dikur, mund të ketë maj afrë edhe kjo mundet, por zbethës është nëna. Asë në gjeshmeri fizike dhe nuk kanë me njënë tjetërën, se pak me nana, me birin, pak me një gjeshmeri mund të kehen. Njerë, po ndodhë që mund të gjash dhe babajt, dhe së mund të kesh gjashmëri me nënën, por gjithsesi të gjitha këto faktorë që ju po mi thoni dhe i keni mbledhur, të bënd të dyshosh. Më bënd të dyshoj edhe pak ma shumë një gjatë tjetër. Nuk e di, nuk është verifiku akoma, por unë kam pas shumë gjana që kanë ardhë këtu. Në momentë kër më vdicë nëna, një kurorë me lule, erdhë ke varri nënës, i gjyshe. Plisni për gjyshen? Për djalin e saj, Delfinin, që sari ti do të ashikonte, po? Një kurorë me lule e erdhi aty. Dhe mas 2-3 ditëve, kur ne shkëm ke varrezat, shofëm një kurorë tjetër që si shte e familjes tonë. Marrë dreka, dalë gjirë, dhe një makinë e zesë në lke këmbë. Një makinë e zesë dalon të këmbë, po? Hapë gjamin shumë pak. Dhe më thotë, troni vetë, e keni të falë nga Delfini. Ka që ishte fjallë të ti. Qëfar viti ka ndodhur? Kjo ka ndodhur në vitin 2000. Në vitin 2000? Po, kur vdik gjyshja. 3 ditë masi ka vdik gjyshja. Pas historia po bëhet akoma më interesante, më mister e gjëgjaj tuaj. Pra në momenti që gjyshja juaj ndronë jetë, ju shkoni në Vareza, gjeni një kuror, që si shte vendosur nga familjarët, dhe kur largoheni për në banesën tuaj, një makinë me gjamat të zeza ndalon. Për para kam vetë mija, dhe më thotë këto fjallë. Troni vetë dhe keni të falë nga Delfini. Por nga sëndilja e mrabë me makinës... E dhe gjuat këtë zë? Jo, ishtë qoferi që foli, por se në sëndilja e mrabë ishte një person tjetër, që nuk e aparë do të fëtyrën kur. Por besoj se ishte... Besoj se mund të ke qënë mrena, mund të ke qënë vetë person. Gjaja juaj, Delfini. Sepse ishte një... Parësysh, kur qa një rio, ka një këshun... E i personi mrabë ishte me 100% që ishte të qaje. Pra, e dhe gjuat një person që... Nga shërente, në sëndilën mbrapa shoferit, po shë nuk foli? Nuk foli kur. Po e një të makinë, mbash, mund të ketë tani, nuk jam shumë i sigur, 4 vjetë më zgabuhëm, ve një person kështë shpia. Para 4 vitesh? 4 vitesh. Po? Qëllon vetëm vlajim, i dyti, Muhameti, qëllon shpi. Ve një dikush të rëket këtë dera, hap vlaj derën, një person, i veshëm me sien dhe cak, me kapele, me syse, edhe hapë dhejnë derë në futë kokën mërë në shpjesë. Po, sa të ishke shpja ima është fotë e gjyshet dhe gjyshes për balë.
Po, Zotit Muhamet dhe... Rushdies. Rushdies. Edhe rritu pa fotot dhe mbështet kokën ke qetëlla e vllajt. Vllai për momentin tremet, e kujton se është edhe e shtyn pak. E shef pak sekonda dhe i jep mbrapsht vetes se fillojnë të ikën. Dhe në të momentin vllajt i ka ra mend pak a shumë historia e xhaxhajt, e delfinit. Edhe e ndjek mbrapa. Ky thotë ky personi i bote shkallë ka 3-4, xhaxhaja ka pas këtë veti për herë, ka 3-4 i ka lutë shkallë. E kanë ndjek deri poshtë para pallatit. Dhe momentin kur ka dalë para pallatit një makinë po e prapë e zez, e prishte para pallatit me derën hap. Është futë mrenë në makinë dhe është duke prapë një makina. Po nëse vërtet është xhaxhaj juaj, delfini, i cili hynë dhe delë në Shqipëri shumë herë, vjen dhe në shpinë e ti, hap derën, futet, shikon fotot e nenës dhe babajt, pse nuk kontakton? Këtë nuk e di. Nuk e di cila është arsyeja, cila mund tjetë arsyeja. Që mund me, ose e ka problem me drejtsinë shqiptare, edhe i trej me drejtsinë shqiptare, ose i ka probleme me personale me dikën, edhe ka frikë shpaqet edhe mund të bëj, e bën këtë gjë, që mos t'ja për shkas neve, që t'kena kontakt me dikën drejt për drejt. Para pak kohësh, pa të bëj një emision për rastin e xhaxhajt, me një studio. Edhe në basë emisionit, kër unë hika drejt shpije, po me atë nanë dollat piva kafe, një person më rrute shumë më afer. Që të shoni që mund të jetë? Më rrute shumë më afer, nuk e di, a ishte për mirë, ishte për keqë, po unë për momentin u trema, se ishte natë, edhe i gjubita. A i mi hiku shumë, nuk e rrida ta kapë, ta mërthej. Dhe gjithçka e lidhni me humbjen dhe zhdukjen e xhaxhajit tuaj. Regjia në këtë momente do t'japi foton e Delfin Musaj, pasi të dashur miq, mbrëmjen e sotme jemi në kërkim të këtij 47 vjeçari që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në mars të vitit 1994 nga Selaniku i Greqisë. Por po e dëgjoni nipin e tij Edison Musaj, i cili po tregon një histori. Mister, zhdukja e ti dhe mister të gjitha këto ngjarje që kanë ndodhur në familjen Musaj në Mamuras, nëse keni informacion, por dhe nëse vërtet Delfin Musaj është duke na ndjekur në këto momente, le të marrë qofë anonim, vetëm të japi një sinjal për familjen e ti, pasi nëna e ti, Rushdie, është larguar nga kjo jetë me brengën, që nuk arriti do të shikonte djalin e saj, Delfin Musaj. Ju në familje dispononi vetëm këtë foto të Delfinit. Po, vetëm kena pas një foto tjetër, po e kena pas në atë studion televizive dhe ka humbur. Dhe ka humbur. E vetëmja foto, foto për para sa i të umbiste kontaktet, po, pra është realizuar bërë, para 1994, po, kjo foto. Po, në 92-93. 92-93. Është bërë kjo foto. Nuk kemi foto të tjera, gjithsesi ju keni hapur shumë adresa në Facebook me emrin e xhaxhajt, me këtë foto, me idenë dhe me shpresën që ai mund të reagojë. Por e shpresojmë të gjithë. Do të flasim në këtë moment e psikologja. Mirëmbrëma, Klorinda. Mirëmbrëma, Deta. E dëgjuat këtë histori, një mister. Në fakt, nëse vërtet është ai person që jeton në Greqi dhe ka qenë përdorues i lëndëve narkotike, mund të ketë probleme me memorien, siç e tha nipi. Janë shumë detaje të lidhura me këtë familje, ashtu siç e shprehu dhe nipi i tij, që ka bërë disa kërkime që është mirë për xhaxhajin e tij që të jetë këtë një informacion. Janë disa detaje që janë të lidhura shumë ngushtë me familjen, detaje që nipi i shprehu. Por nuk janë detaje, do të thotë që mos bësh një pikpyetje, mund të jetë gjallë, arsyeja sepse nuk ka kontaktuar mund të jetë nga më të shumtat, por ai, do të thonë nga detajet që dha djali që kemi në studio janë që ai kërkon të jetë pranë familjes, por diçka e pengon që ai të jetë prezent. Gjithashtu kemi dhe... Duket absurde, të shkosh në shtëpinë tënde, të hapësh dhe derën, të gjesh nipin aty dhe të largohesh. Makina e zezë, fjallë që këtë tha për ngushëllime, buqetat me lule në varin e nënës. Kemi dhe një nënë e iku me brengën e humbjes të djalit pa e takuar, pa që më pranë. A i ka që 22 vjeç kur ka iku në shtetin grek në atë kohë dhe nëna në basë shumë vites nuk e ka takuar djalin dhe ose për t'i dhënë djali vetë nënës lam të mirën e fundit. Kemi shumë emocionet lidhura bashkë. Ne urojmë dhe shpresojmë që ai të jetë shëndoshë mirë, të jetë në këtë jetë, mos ka ndodhur asgjë e keqe dhe të japi një shenjë jetë për familjen. Ose të kontaktoj dhe të thotë që jam gjallë dhe arsyet e mia që të mos lidhem me ju mund të jenë ose mund të shprehim. Mjafton që të thotë që jam këtu ku jam. Edisoni ka nevojë për këshillat e tua, por ne po shkojmë në fund, po e mbyllim pjesën e parë dhe pas kuintave ju do flisni gjatë me Edisonin. Po, patjetër. Vazhdoni të qëndroni, do jemi bashkë në pjesën e dytë, Klorinda. Patjetër, faleminderit. Edison, gjithsesi, të paktën nga eksperjenca ime personale që jam marrë me këtë histori,
unë vazhdoj të besoj tek Norvegjia, tek ajo letër që u erdhi në familje në vitin 1998 dhe u shkruante që jam delfini, jam shëndoshe mirë dhe ndodhem pikërisht në Norvegji. Ne do të kërkojmë edhe në pistën tjetër, atë të Greqisë, por unë besoj te Norvegjia dhe aty të nisim kërkimet. Pasi është faktike, një letër që mbëriti nga ai në shtëpi në 98-ën. Edhe pse shumë shenja kanë ardhur në familjen tuaj, kjo makinë me xhama të zeza, dikush ju ka folur që delfini është shëndoshe mirë. Mister ngelet gjithçka. Ngelet mister, ngelet për të zbuluar, nuk e di arsyen pse nuk e imagjinoj dot. Nëse vërtet është delfini xhaxha juaj, ai që hyn dhe del në Shqipëri dhe jep shenja jete në familjen tuaj, por nuk kontakton me ju, ke një mesazh mbrëmjen e sotme, me çfarë do i thosh ti si nip? Atë buqet me lule që e ke varri nanës vetëm, vjeta që në gjithë bashkë, sepse ajo ka ikë më atë brengën e madhe edhe me emrin në ti ngoj. Uroj dhe shpresoj që ky mesazh të dëgjohet nga delfini dhe ai të reagoj dhe vërtet të bashkoheni të gjithë bashkë dhe të shkoni të çoni lule tek varri i Rushdies, e cila u largua nga kjo jetë me brengën e madhe, me emrin e djalit delfin. Shpresoj. Të falenderoj Edison që të pata mbrëmjen e sotme. Ne për herë të parë e prezantuam në emisionin pa gjurmë historinë e xhaxhait tuaj, do të jemi bashkë dhe në ditët në vijim. Të gjitha informacionet që do vinë do t'ua kalojmë edhe juve dhe t'i verifikojmë të gjithë bashkë, me shpresën që mund të zbulojmë diçka. Me shpresën e Zotit përpara. Të falenderoj. Falenderoj. Të dashur miq, ka ardhur momenti të ndjekim pak reklama, do të rikthehemi bashkë në pjesën e dytë me një tjetër histori të dhimbshme që vjen nga Devolli, vetëm pas pak.